Rikonstruksioni i fasadave në bulevardin kryesor ka mbledhur në një takim banor të lagjes numër 11 në Durrës me kryetarin e bashkisë Vangjush Dako. Vedako është shprehur se prej 25 vitesh në këtë ndërtesa nuk ishte vënë dorë, ndërkohë që sot me patinimin dhe lyerin e tyre, pamja ka ndryshuar krejtësisht. Investimi në bashkisë që ka lidhje me fasadat është një investim totalisht i kryer nga bashkia e Durrësit me financimet e veta, edhe është një ripërtëritje, një rikualifikim e gjithë këtyre fasadave që kishin afro 25 vjet që nuk kishte vënë dorë askush. Fal këtij investimi, sot kemi një bulevard shumë më të bukur, kemi një mundësi jo vetëm për ata që jetojnë në këto banesa, por edhe për bizneset, një mundësi më shumë për të patur një imazh tjetër dhe për të ofruar sa më shumë klient në dyqanet e tyre. Projekti rehabilitimit të fasadave përfshin rikonstruksionin e ndërtesave përgjatë rrugës Aleksandër Goga, Adria, rrugës së Dëshmorëve, Egnatia e të tjerë.